e drejta e opozitës për të hetuar, si pas ligjit, është e pakufizuar, nuk i nënshtrohet votimit. Propozimi që kishte sjell zoti Naço, e që s'ishte rënë dakord me të drejtë nga zoti Saljani, ishte që kërkesa për hetime, për të marrë prova, për të thirrur kryeministrin, ministrat, kryetarët bashkisë, apo çdo titular tjetër që do duhet t'jap llogari para komisionit hetimor, sipas tyre ti nënshtroi votimin. Do të thënë, ti nënshtrohej shumicës socialiste. E jo, mirëni me mend. Së pari është në mënyrë flagrante në kundërshtim me ligjin. Së dyti kuptohet strategjia. Duke kërkuar që kjo të vendosej dhe ti nënshtrohej votimit ku shumicën e ka Partia Socialiste, afërmon që për këdo është e thjesht të kuptoj që çdo kërkesë e deputetëve për të hetuar do të rrëzohej me forcën e kartonave të atyre të cilët janë në akuzë. Për këtë arsye nuk ura dakord. Duket që për këtë arsye ishte edhe largimi, pjesë e një strategjie obstruksioniste, penguese, siç u deklarua dhe u pa qartë nga publiku edhe në mbledhjen e parë. Më pas kalova në pikën tjetër të rendit ditës, ishte një kërkesë për caktimin e sekretarit, kërkesë e tyre, po me që ikën edhe kjo pikë nuk u ezaurua.